që Malvrioni është një figurë interesante intelektuale e Durrësit. Në rrugtimin e jetës së tij artistike, ai ka sjellë vlera për këtë qytet, qoftë si mësues letërsie, ashtu edhe nëpërmjet pikturave mbreslënëse dhe shkrimeve letrare dhe historike. Shumë kolegë piktorit, si dhe personalitete të jetës kulturore dhe ekonomike të qytetit të Durrësit, kanë vlerësuar ndër vite nivelin e pikturave të realizuara, si dhe finesën artistike të Vrionit, për të fiksuar në telajo detaje mbreslënëse nga qyteti Durrësit. Rreth veprimtarisë së tij, ai bën me dije se piktura është ndër pasionet e bukura dhe të hershme të jetës, dhe se deri tani ka realizuar mbi 200 vepra. Mund të jenë mbi 200 copa. Po që i kam gjendje, kam karrat 120 piktura. Që i kam gjendje, i kam shtëpi. Përveç atyre që janë shit, përveç atyre që janë fal, përveç atyre që më kanë humbë me kalimin e viteve. Sa ekspozita keni realizuar? Unë kam marrë pjesë, që në moshën 18 vjeç kam marrë pjesë në Shijak, në Fier, në Institutin e Shkodrës, me rast të detorit të fakultetit, ne ishim marrësi të madhe atyre, ishim në aksion, edhe erdhën 5 piktore nga Shkodra, edhe ato më shtuën që të bëhem pjesë aty, aty pata që 12 copë, 12 piktura. Kam marrë pjesë të Durrës, kështu që këto janë fillimet. Ndërsa, me rastin e 100 vjetore, shpallës përbërësis, kam hap ekspozitën e parë. Kur të tjertë me ndoj që mund të kënë hap 30 ekspozita. Po këta ka dyra syrë të vetët. E para punë që sepse, unë para në nditës nuk mund të hapi ekspozitë personale, asë i bërë shfjallë fare. Unë pëtë në parashitë të arrijet për të vendosë një pikturë për shembull në një ekspozitë, si që ishte Shijaku, apo si që kam qurë Shkodër. Ishte knajsia madhe, ishte, për mu ishte sukses. Vrioni, krahas pikturave të bukura që ka realizuar, ka botuar dhe libra, si monografin mbi jetën dhe veprimtarinë dhjetare të klerikut musliman Refik Ajazi. Lidhur me këtë fushë krimtarie artistike, ai thot: kam një përmbledhje tregimesh Ura Tamarës, që unë e tem maj, si majën e punimëve të mia, shkrimeve të mia, kam shkruar të novela, goxha, po aja e fundit që i puni ka pak, që unë do të quaj suksesin tim, është libri i Ferik Ajazit, një teolog dhe dhetar i shquar, të cilë e marë përsipër për të bënë, edhe ma kërkuar dhe e bënë, dhe them që aji ka qenë suksesin, dhe maja suksesin tim, edhe mbetët një nga librat më të bukur që kam bënë. Një ndër ekspozitat personale të dytën që ka hapur në Durrës, piktori që Malvrioni kishe titulluar për Durrësin tim. Ai do të vijoj të shkruaj dhe të pikturoj edhe në të ardhmen detaje të bukura nga historia dhe peizazhet e këtij qyteti, në shërbim të cilit ai ka vënë ndër vite talentin dhe kulturën e tij, si gjithnjë për Durrësin e tij.